qetësia, shpëtimi, zgjidhja shumë e thjesht. Të marrësh abdes dhe të falësh pesë kohë të namazit. Të marrësh librin Buroja e muslimanit në të cilin janë shënuar lutjet që lexon besimtari në mëngjes, në mbrëmje, kur bie për të fjetur gjumë, kur çohet nga gjumi dhe lutjet në raste të ndryshme, nëse këto lutje i bën, nëse ka ndonjë problem do qetësohet. Nëse nuk ka probleme, do të jetë i mbrojtur, do të jetë në një kështjell në të cilën nuk i bën dëm. As shejtani, as xhini, as magjia dhe as mësyshi, sepse hadithet e të dërguar ton Muhamedit (sallallahu alaihi dhe sallam) tregojnë diçka të tillë. Por në kushtet ku njerëzit nuk përmendin Zotin, nuk adhurojnë Zotin, nuk lexojnë ajetul Kursi Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, që është ajeti më i madh i Kur'anit, ajeti më i rëndësishëm, më i mirë dhe nuk lexojn kulhu allah wahad qul a'udhu birabil falaq qul a'udhu birabbin nas nuk lexojn surën fatiha dhe lutjet e tjera, të cilat janë mburojë për njeriu nga shejtani, nga prekja e xhindit, magjia dhe msyshi, atëherë normale që mund të bin pre e problemeve të tëjta Allahu lërcua në ruajt.